Rikthehemi në studio me safirin e paralajmëruar e mëruar trajnerin e vushtrisë Bekim Shetonin. Trajner, mirëmbrëma dhe mirëse erdhët. Mirëmbrëma, mësiu Gjej. Pësuat humbje 3-1 në fushën e juaj nga Fernikeli. Çfarë ndodhi sot? Po, patëm para përballës një kundërshtar shumë serioz. Dihet Fernikeli është një ekip shumë homogjene, përbërjen e të cilët janë lojtarët më të mirë të Superligës, edhe nuk janë rastësisht edhe kampion të vitit të kaluar edhe fitues të kupës. Prandaj edhe kjo keni një motiv shtesë për ekipin tonë FC Vushtrin të paraqitet në mënyrë sa më serioze dhe në mënyrë sa më homogjene karshi kësaj ndeshjes. Djem të vrapuan edhe e luajtën një ndeshje të shkëlqyeshme, por fati nuk ishte në anën tonë për shkak se na i bënëm disa gabime të cilat janë niveli amatoresk, të cilat ndodhen në futbollin edhe të nivelit më të lartë botëror. Prandaj dhe psuam një humbje 3-1 karshi ekipës Fernikelit. Pjesa e parë ishte, të them, dominuese lojtarëve tonë, se dominuan dhe atakuan portën, edhe nuk ja arritëm qëllimin derisa psuam një gol pe një gjuajtje të lirë, edhe ku kem bisedua për ato raste dhe për ato momente kur futbollin tonë kosovar dhe në shumë ndeshje po ndodhin, pikërisht kjo ishte edhe ndeshjen me Hajvalin që shënoi gol Hajvalia karshi Llapit. Masë ndër për një penalti e barazume dhe morëm prap iniciativën për të shënuar, prap ndodhi gabimi njëjt për një gjujtje të lirë, dhe më thonë një korneri të shkurtuar, edhe prap suam golën e dytë edhe për kryshish minuta e fundit e pjesës së parë, e cila është shumë e kopshme për një ekip, për shkak se shkon pushim edhe ndikon negativisht në aspektin psikologjik të ekipës edhe të lojtarëve. Ju fotëm pjesës dytë, dhe më thonë mënyrën shumë ma serioze edhe mënyrën që të kërkojmë golën e dytë edhe të bëjmë një barazim, edhe atakuam portën edhe u afrum afër portës edhe veç qëllimi jonë ishte të barazojmë rezultatin, po futbolli është për ato më i shikueshmi botë edhe më interesanti, për shkak se ndodhin ato befasira kur ekipa nuk shënon, ekipa kundërshtare të ndëshkon edhe ajo ndodhi, pikërisht me një kundërshtim ekipa Fernikelit arritë të shënon golin e tretë edhe kështu që i fitoj 3 pikë që mendoj që janë 3 pikë merituame, pavarësisht iniciativës, lojës, posedimit të topit, edhe aksionet që kemi pasur gjatë ndeshjes. Kjo është humbja që i ndodhi klubit FC Vushtrisë. Për herë të dytë luajtën titullore për forcimet e ardhura nga Afrika, pra lojtarët me ngjyrë. Për çfarë lojtar bëhet fjalë? Po, në përbërjen tonë po thoj se kanë ardhur tani 6 përforcime, të cilët i ka prua, domethënë 3 kanë qenë titullarë edhe 3 tjerë janë, 6, të cilët i ka prua Agron Selimi së bashku me nënkryetarin Blerim Hoxhën. Edhe prej atyre gjarve ne kemi shiku potencialin e këtyre 3 djemve që janë të nivelit të mirë, dhe më thonë edhe mund të kontribuojnë në përbërin e ekipës tonë, pasi që dhjetë që ekipa FC Vushtrisë ka problemet mlaja në aspektin e sulmit, përshjet edhe gola shumë pak kemi shenua. Me gjithat asa ta nuk kanë shenuar ndë gola? Po, po, është e vërtet, po pritet edhe pak ku edhe ata që të mund të homogenizohen ekip edhe të jenë sa më të afër, përshkak se brenda një kohë shkurt është shumë vështirë të gjejnë veten. Edhe pse do të mbesin klub të gjithë? Jo, jo, besoj që jo të gjithë, do të mbesin 3. Fjala është për Alia Traore, do të mbetet, Ervina edhe lojtari tjetër që ke startues sot. Domethënë një 3 lojtar që do të mbesin ekip edhe sot kanë qenë pe fillimit startues. Potenciali ty në u shike që është i mirë dhe bën ritmin e lojës, po nuk shënuan, po presim në ndeshjet e radhës që t'janë edhe më të mirë, duke u stërvitër së bashku me neve dhe t'u e gjojtën lojën që e kemi përqëllim. Do të tret të tjere që nuk luajtën sot do të largohen? Besoj që tret të tjere do të kthehen, përshkak se performanca ty në të them është i nivelit dë barabartë ose nivelit më atonjsht, pra ndaj ne kërkojmë nivelit pak më të lartë edhe ta ngrisim nivelin e klubit ashtu që shkërkojnë pronarët edhe personat të cilët i kanë ftuar në klubin tonë që ta ndihmojnë. Gjatë mesjavës, lojtarët bojkotuan stërvitjet shkak të pagesës së fundit. Na sqaro pak si po, Vushtria është karakteristik për këto klube të tjera që ka pas një histori të dhimbshme dhe të kopshme të them. Pasi që anës financiare, dini, kanë kaluar 10 muaj ku ne nuk kemi marrë as një pagë, as lojtarët, as trenerat. Masa ne ka pas probleme edhe në vitet kaluame kur një pagë ose dy, kjo ndodhe në ekipe tjera, po zakonisht ndodhe të na, po kjo është mlefi mledhur ma heret edhe pas andej eksplodoj në javën, në këtë javë që patëm në takim me lojtarë, edhe shumë shpejt për i kryetarit a Gran Selimi dhe Blerim Hoxhës, një ashtu edhe për i drejtorit sportiv Arben Zheqit dhe sekretarit Mentor Jashari, kjo është problem është i kaluar shumë shpejt,
kemi taku lojtarët dhe jemi mirë veshtë dhe ajo është problemi i kaluar dhe nuk do të ketë më problemet nivelit tillë, për shkak se kjo do të jetë ndihmësa më e madhe që mund t'i bëhet një trenerit, pasi që treneri ka drejt për drejt punë me lojtarët dhe motivi, angazhimi dhe çështja sociale është një prej faktorëve shumë e rëndësishme në lojën e futbollit. Për të kërkuar atë maksimumin nga lojtarët. Ndikoj kjo sot? Po, besoj që gjithsesi ndikon, se faktori social është një faktor i rënd, ku dihet që çështja ekonomike në Kosovë është niveli shumë të lartë, edhe lojtarët pavarësisht pagave që marrin edhe që kanë paga, ato janë minimale dhe ndikon në shujtën edhe në ushqimin edhe në familje, edhe në të gjitha. Kur dihet që shumë e lojtarëve edhe pjesa tjera e stafit kanë edhe familje, bartin familje dhe marrin familje pe asaj pagës. Po kjo nuk do të ndodhë më, jam i sigurt. Ishte fjala për pagën e muaj shtator. Po, pagën e muaj shtator, po kjo besoj që nuk do të ndodhë më, pasi që para veti keni një kompani të fuqishme, dy persona shumë të fuqishëm që janë njerëz të fjalës edhe janë njerëz sporti që e njohin shumë mirë, pra është fjala për Agron Selimin edhe Blerim Hoxhën, domethënë është edhe kompania aty në Oil Petrol Balkan, domethënë një kompani edhe Pia Miami Beach që ne e prezantojmë kashin ndeshjeve që do t'i kemi në vazhdimsi, prandaj besoj që do të jenë na presin ditë shumë të mira, ditë shkëlqyshme, edhe së bashku edhe me dy pronarë të fuqishëm, Agron Selimin edhe Blerim Hoxhën, do të jemi shumë të fuqishëm në Superligë. Agron Selimi ka deklaruar pas bojkotit se lojtarët kanë qenë të suspenduar për humbjen nga Gjilani. Madje për këtë arsye ata do ta marrin pagën me 21 tetor, do të thotë me vonesë. Po. Si e pritën këtë lojtarë? Po, është vështirë, po edhe lojtarët janë të atij niveli që i kuptojnë gjërat. Kur dihet se është grupi lojtarëve që kanë prit 10 muaj, prandaj e kanë atë fuqi edhe atë kuptim, edhe Agroni Selimi edhe Blerimi Hoxha nuk i takojnë kategorisë aty në njerëzve që kanë dëshirë ta pengojnë ose ta vonojnë ose ta dëmtojnë në lojtarin, se i njohë shumë mirë. Prandaj kjo është bërë një farë mënyre, një lloj presioni të them që detyrojnë lojtarët që të jenë pak më vigjilent kashin ndeshjeve dhe lojve që na presin. Për shkak se përshini sot ekipet e Superligës me një ansë shumë të vogël mund ndikon pozitivisht apo negativisht rezultat, pasi që thuj se të gjithë 12 ekipet janë aty afër, nuk janë larë njëra pe tjetërës, edhe një faktor shumë i vogël ndikon edhe në rezultat edhe në loj edhe në motivimin e djembe. 10 ndeshje, 14 pikë keni pritur, duke marë parasysh gjithë ato problemet gjatë verës, gjithë ata lojtarë që ju e kënë, po, të e marë parasysh që prej tash një vitit une që jam aty në klub, jam që 5 vite, po si kryetrener, janë bi 15-20 lojtarë të largume. Edhe është e pa mundet të kryohet grupi homogeni lojtarëve për 12 muaj të largohet 20 lojtarë. Edhe 20 lojtarë të nivelit që ne kemi qenë kampion. Edhe është grupi tjetë lojtarëve që kanë qenë pjesë marës edhe kanë lu, po të i largohen 20 lojtarë është numri madhë. Prandaj, ka qenë vështirë, ka qenë vështirë se edhe grupi i Agronit edhe i Blerimit Hoxhës, që na u kanë bashkangjit shumë vonë, e një ashtu edhe ne, edhe unë si trener jam bashkangjit shumë vonë, dhe me thonë dikun 10 ditë para sfillimit kampionatit, edhe grupi lojtarëve nuk e kanë ditë se ku do t'jenë edhe që ka do të ndodhë me ta, prandaj ka qenë e vështirë. Po kemi gjetë forcë, angazhim, edhe motive dhe dijet se vështria është talent i futbolit, të them të drejtën vështria është Brazili futbolit, ka talent mëlej aty, edhe me pak... Kemi rastin e Milot Rashicës. Po, edhe me pak punë dhe angazhim edhe motiv janë gjendje të bëjnë atë të pamundurën, që kanë treguar edhe në sezonën 2014-2015, prandaj që nuk kemi prit një rezultat shumë të lartë, po kemi dit që këta djemë kanë zemër, kanë karakter, kanë fuqi, edhe talentit tyne, fuqia tyne dhe karakterit tyne, të e pas për bazë edhe kemi një shikushmëri më të madhe në Kosovë, është lojtari, zakonisht thuhet për shikues, që është lojtari 12, unë thëmë lojtari parë, pasi që forca është një fuqi e numër një e klubit tonë, i jep fuqi, karakter ekipës, edhe ndimon shumë, prandaj që besoj që me ardhin e këtyne demve do të stabilizohem shumë, edhe dhe t'jem ekipë shumë e fuqishme edhe shumë serioze ka shi ekipeve tjera në vazhdim kampionatit. Do t'a gëzoni forcën në janar, pasi thua se do t'i riktheni lojtarët vështrija që ju larguan gjatë verës? Besoj që po, pasi që... Cilë, gjithë ata që ju larguan gjatë verës? Besoj që grupi fuqishëm i djemve që kanë qenë do të bashkan gjitën të këne, do të na bashkan gjitëm, nuk mund t'i cekë për afërsisht me emra, dhe pse jam bisedime me 2-3 lojtarë nivellit që kanë qenë të na nivellit larë, që kemi bërë kampion. Do të vushtrias jenë? Po, vushtrias, besoj që do të nabashkan gjitën edhe do të jemi shumë serios kashin, do me thonë, kampionatit Superligës edhe kupës që në apret,
edhe motiv shtesë për neve do të jenë edhe dy njerëz fuqishëm të futbollit kosovar, kur dihet para vetë kena një Agron Selimi që dhe dihet angazhimet e tij edhe në reprezentacionin e Kosovës për zgjedhjet. Dihet edhe punën e Blerim Moxhës, domethënë pronarit, domethënë nën kryetarit të klubit. Tu e pas para syrë se është bëhet tash një grup shumë homogen, një ekipe që e kupton futbolin, e kupton trenerat, e kupton lojtarët, edhe kupton botën e sportit. Prandaj ky grup prej i përmendët që do t'i riktheni, jeni bisedime dy tre lojtarë. Po, jeni bashkim shola njëri për tyre? Po, do t'jem edhe bashkimi, shpresoj do të mundohem. Bashkimi është prej një lojtarëve, domethënë më të mirë në Kosovë. Është një lojtar që ka qenë së bashku me neve gjatë kohës sa jemi bëu kampion. Do të jetë edhe ai në listën tonë, edhe shpresoj që do të jemi shumë të fuqishëm kampionatit 2015-2016. Si po shihni luftën për titull? Luftën për titull mendoj që Hajvalia për mua është numër 1. Hajvalia për mua është numër 1, kur dihet se përbërim me shkak miqësisë me Ismet Munishin apo jo, jo, miqësia është e vërtetë se Ismetin e kam koleg të shkëlqyshëm, edhe domethënë kam qenë edhe së bashku me të që jemi bëu kampion. Ismeti është një trener dhe një psikolog shumë i madh, domethënë hapat më të fuqishme të karrierës si trener i kam marrë edhe pe Ismeti, domethënë është kënaqësi që kam pasur atë fat të punoj së bashku me Ismetin. Po, ana tjetër është se lojtarët e Hajvalis janë lojtarë shumë të fuqishëm, lojtarë me përvojë, edhe të them grupi që jemi bë kampion është më pikrisht aty, është Semir Zeneli, është Alban Dragusha, është Arber Prekazi, është Lart Emini, domethënë grupi i djemve të çfarë jemi bë së bashku kampion, kur i shtohet edhe Ismet Munishi prej trenera numër 1 që është në Kosovë, mendoj që është treneri numër 1. Trepsën të edhe në dhe Fernikelin, nuk do të... Po, pikrish do të jenë grupi i fuqishëm edhe Trepsën të edhe nëndë edhe Fernikeli, pa i preashtu ato, po për mu numër 1 është Hajvalia. Gjatë verës ishi shumë ofër kalimi tek Gjilani. Jeni pishmonë që nuk e pranuat postin e tyre? Jo, të them të drejten, jo, nuk jam pishmonë pasi që vushtrin e kam zemër, është vend lindja ime, është vendi ku kam kalua mi 17 vite karjerë futbolit në shkollën e futbolit edhe në ekip parë, prandaj qëfar do shume, qëfar do paraje, qëfar do mënyre tjetër stimuluse, nuk knaqë zemrën time përveç klubi FC Vushtria. Shumë do t'jem ma i knaqën edhe ma i gëzum në FC Vushtri se qëfar do klubi tjetër, po dihet karriera e trenerit, profesionalizmi është që kërkon nivelin ma të lartë, besoj që do t'kallojmë një kohë gjatë në FC Vushtri. Trener, falënderit shumë dhe dëshirëm suksesë në dhe gjithashme. Falënderit, për tesë. Falënderit.